Edhe në komunën e Ferizajt pritet që së shpejti të funksionalizohet qendra rajonale për trashëgimi kulturore, pasi në të gjitha qendrat më të mëdha të Kosovës tashmë janë aktive këto qendra. Këtë lajm të rëndësishëm për kulturën dhe trashëgiminë e këtushme kulturore e bëri të ditur vetë ministri për kulturën dhe sport Kujtim Gashi, i cili ishte i pranishëm gjatë javës që po e lëm pas në një vizitë në Ferizaj. Ai pohoi se së shpejti do të ketë hapje të pozitave të reja për profesionistët që do të merren me këtë fushë. Si që dini, në Kosovë janë në 7 qendra të mëdha, ekzistojnë qendra të rajonale dhe trashëgimis kulturore, por në Ferizaj nuk ka qenë funksionale, pra ka vetëm një zyrtar i cili e mbulon gjithë këtë punë. Prandaj jemi dakordu me kryetarin të funksionalizojnë plotësisht këtë institucion shumë të rëndësishëm për ruajtjen e trashëgimis kulturore në komunën e Ferizajt, dhe besoj se ditën vazhdim, në javën vazhdim, ne do të hapim edhe pozitat e reja të nevojshme për zyrtarët të cilët do t'i angazhojmë këtë qendër rajonale trashëgimisë kulturore, dhe besoj që komuna e Ferizajt po i kthehet një qendër të fuqishme edhe administrative. Po dinë të ku jemi gjithë dëshmitarë se këtu zhvillohet me dinamik të hoshme edhe biznesi, prandaj pas asaj pjesës së biznesit i cili njihet qyteti Ferizajt, pa dyshim që do të jetë edhe një qytet i administratës, një qytet administrativ, dhe të njëjtën kohë një qytet ku tashmë investimet e qeverisë Republikës Kosovës e veçanërisht Ministrisë Kulturës, Turizmit dhe Sportit janë në vlera të mëdha. Gjitha këto projekte të cilat i nënshkrytëm sot kanë vlerën më shumë se 2 milionë gjysmë. Ndërkaq, lajmit për funksionalizimin e plot të qendrës rajonale për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore i është gëzuar edhe zyrtari i vetëm i cili ka punuar deri më tani në këtë fushë, Nexhat Shahini. Ai potencon se mbarvajtjes së punës në qendër i duhen së paku 8 persona të angazhuar. Vërtet Ferizaj ka qenë si një region i anashkaluar, por së fundi dua ta përgëzoj edhe ta falenderoj sinqerisht edhe për pjekën e kryetorit të komunës së Ferizaj, zoti Agim Aliu, i cili me ministrin janë dakorduar që së shpejti të fillon edhe me punët rreth formimit të trashëgimisë kulturore. Iniciativat pothuajse kanë qenë para 10 viteve lidhur me këtë institucion, por del në ditët e sotshme ka qenë shumë i mangët edhe punët operacionore në për teren në të cilin e përfason kjo zyre ju në dhejt aneshme ka qenë mjaft voluminoze e shumë herë edhe pa përballueshme. Por ashtu si që keni deklaruar, si që keni pranuar edhe ju informacionin, deklarimi i ministrit ka qenë deklarim zyrtar ku pritet edhe restaurimi i monumentit i cili është i mbrojtur në me legjë dhe i cili kohëve të fundit ju ka shfoqur edhe një rrezik për shkatrimin të tërësishëm, por interesimi i kryetorit të komunës, zoti Agim Aliu dhe ministrit, po besoj që po i finalizon formimin e qendrës rajonale për trashëgimi kulturore. Kërkesa sa i përket kësaj qendre parashifet dikun të kenë 8 të angazhuar, mirë po fillimisht është thonë për hapjen e konkursit për 3 persona, të cilët besoj që shumë shpejt do të aktivizohen në këtë qendra rajonale. Historiani Shahini pohon se gjendja me trashëgimin kulturore në Ferizaj e rrethin mbetet jo e mirë. Prandaj angazhimi dhe fuqizimi i ideve është më së i nevojshëm tani, sa nuk janë humbur monumente dhe fakte të rëndësishme. Asaj përket trashëgimisë kulturore në regionin e Ferizajt e në veçanti në komunën e Ferizajt është mjaft shqetësuese. Për shkak se disa monumente të cilat tani më i kemi në zhdukje sipër u kanosur për çdo ditë rreziku nga ndërtimet e larta të paplanifikuara mirë, por zotimi i kryetorit Aliu për ta ruajtur edhe për ta promovuar trashëgiminë kulturore, shpresoj se do t'ia kthen dinitetin kësaj fushë kaq shumë të rëndësishme, të cilën dita ditës po shkatërrohet. Në fakt edhe përkundër mos formimit të qendrës, punët kanë vazhduar. Jemi munduar që kemi bashkëpunuar ngushtë me qendrën rajonale dhe me departamentin e trashëgimisë kulturore në kuadër të Ministrisë Kulturës. Jemi munduar dhe kemi bërë përpjekje që sadopak mos ndihet në regionin e Ferizajt kjo mungesë e këtij institucioni. Projektet janë dorazë, nuk e besoj që janë të ndërlidhura me njëra me tjetrën. Projektet do të vazhdojnë, por edhe formimi i qendrës definitiv do të përfundojë. Për vitin 2019 dhe vitet në vijim, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit për Komunën e Ferizajt ka planifikuar që të investoj në restaurimin e Teatrit Adriana, në restaurimin e Kishës Katolike në Ferizaj, restaurimin dhe konservimin e Mullirit të Madh dhe të Xhamisë në Greme.